Nexhmedin Spahiu e paska publiku një foto të rej. Bre, thash, çka u bon gjithë ky problem kështu? Po e paska qitë një foto Kadri Veseli me Gjuriqin. Thash, a, që u shukatën për njëherë. Thash edhe foton do t'jav tregoj. Veç këqyrne mirë foton. Kjo është foto që mundi me pa. Çka m'boni përshtypje shumë, këtë farë Nexhin e patën sakatu një 4 ditë, këtë televizionet, ka 8 emisione mrena ditës i bajshin secili kanal, 12 kanala, anena, knena, të folë për to, shpione, tradhtare, anena, knena, bumi, bumi, të qunë edhe veteran, Të shkarkun ta ma e sakatutën. Mas 4 dite postoj foton, Kadri Veseli me Gjuriqin. Ku të shukatën krejt, shpët? Tha, shka u bo mërë kështu shqiptarët e ziju, po dej para një dy dite, e keni pas coptu, sakatu. U nalën krejt, Nasimi u qartë krejt, bam, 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 tash nuk po del hiç me fol interesant për Kadrijen që pas ka dole edhe Kadrija me Gjuriqin foto. Shumë interesant. Ta të PDK-s krejt kush dilshin televizor do analista, do gazetar, ai deputeti me mjekër, ai far gazetari, të thonë zi e ma zi, pse s'po del tash me fol edhe për Kadrijen ai fjallë më burë, që pas ka dalë edhe Kadrija me Gjuriqin. Të shto që klan Kosova, klan Serbia që pi thojnë, se klani i Serbijës është, pse sot nuk po folni me thonë diçka e ka dole bre se edhe që ky që pas ka dalë në foto me Gjuriqin, atë që ky nuk të ka mirë. Ama ja, kur dalin këta, nuk ka kurrfar problemi. Veç kur del dikush që nuk është me ta, që ato është problem. Se kur dalin ta vetë, ja. A një farë Petrit Selimi, s'dia njeni, a edhe djallin e vogël, 5 vjetë, në krah moj ke del kem fotografi me Vučić, me Dačićin, e shka për diun që ka nemën. Tani ma për këtë shefin e madh që kena pas 20 vjetë, tha që ky ka dalë me krejt, të morë ngrëk. Për ata s'fol kërkush. Folni mora edhe për ata, se e keni myt njerin, e keni sakatu. Folni more. Apo pritni me jav qitë fotot juve që juve me ju nalë dikush. Qysh është duk ky llafi i këtina prej herë ka shpejt. Nuk s'po muj me kuptu qysh u nalën krejt televizionet për 4 ditë s'ke pas shka me këqyrë me lajme, me emisione, i live, internet, në tana ontë. Veç të folë për këtë farë njeri që kish shku atje në Beograd me atë Gjuriqin që kish bo një foto. Kur e postoj kë foton në dytë, a të shukatën krejt. Pse më kështu, çfarë populli jem në kështu? Po ky që ka dalë, i keq, po edhe ai që ka dalë para këtina, dhe është edhe ma i keq, sa i se ka postu. Po nese, nese. Qështu i forti ka thonë, kur s'ki shka mi bo, magarit i mshon samarit. Edhe na s'po kem shka me ba atyne të mëdhajve, hajnave të mëdhaj, po do të me gju Nexhmedin Spahiu të ngrotit, e patën shkokërdhu. Po, çka me bo, qështu jeta ko. Ju përshëndes edhe krejt me bo mundësisht, jo me zor, po në që se keni dëshirë me bon follow, mu abonu në kanalin tim që u ndihmoni për videot e radhës. Faleminderit shumë.